Tani dashë, zoti deputet thatë që ju imitoni gazetarët. Çfarë një pyetje shumë thjeshtë. Kjo mbledhje që bëhet sot, ishte mbledhje e qeverisë apo e partisë? A pati element partiak në të mbledhje? Po, pati element partiak, mos harrojmë që mbledhja ishte përgjatë 2 ditësh, jo vetëm 1 ditë, dhe patjetër që ne jemi partia qeverisë dhe qeveria ka dalë nga radhë dhe partisë socialiste. Kështu që kishte sot, në fakt mbledhjen sot më ka qenë vetëm mbledhja e qeverisë, ndërkohë që dje kanë qenë edhe drejtuesit politik, të cilët ushqejnë atë strategjinë qeverisë të Partisë Socialiste, por edhe drejtuesit e institucioneve shtetërore kombëtare, flas për agjenci kombëtare të vendit. Kështu që më duket që u hap mbledhja, ti më parë që po duket aspektin partiak, ripërtëshmëria tek Partia Socialiste me një fjalim të Flosit, sekretari i PS-s, apo jo, duket. A konfirmoni? Shumë. Po, e dini që në Francë, në përndim, që odet për përndimin, kjo që bëjmë është përstë të Shqipëri, do ishte skandal. Përse? Skandal, po aqi, e të shpëdojnë, po aqi sa aqi madhë, sa ju fitohet para se vitesh, kur u rëdzua Gjermani misja e arsimit, që shkoj në makinë e sagë, që shkoj me pushime në Spanjë. Një skandal që taksa paguesi të paguaj në bedi partijet. Përse ai militant, e marrë të mërë, përse ai taksa paguës që voton për të dënë, me taksën e tia, do paguaj një mbedhje, ku frista për zirimin e radhët të PS-s. E kuptu një paradoxin? Zotë i burimi, vetëm për informacion, të gjitha shpenzimet e mbedhjes, së djeshme dhe të sotme, janë paguar nga vetë pjesë marsit. Nuk ka paguar taksa paguës i shqiptar asë një lek për mbarvajtin ose për 2 ditët, nuk ka paguar asë një lek. Kështu që në çdo minister, po, minister pas po, paguar, po, edhe zëvendës ministër, edhe drejtues politik, po. Po. Pra nuk është një shpenzim i taksa paguesi shqiptar. Jo, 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 dhe kjo është faj. Me çdo drejtësi i kërkon një ministri që për punë të qeverisë. tani nëse do marrësh për sinë vetë avokati gjithve, po, është po cili duhet ishte vendimi i durë zoti Burimi?